për informacione më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. Shpërthen Olta në të qarë, dua të dalë. Pas mbarimit të spektaklit të dieshëm, Olta nuk është ndjerë fort mirë. Kur të gjithë ndodheshin në oborë dhe po shijonin darkën, një moment ajo është futur në lavanderi, është ulur për tokë dhe ka shpërthyer në të qara. Më pas, aty ka shkuar rastësisht Armando dhe kur ai e ka pyetur se çfarë kishte, Olta e ka përqafuar fort dhe ka qenë akoma më shumë. Afërsia e Armaldos i kanë bërë mirë Oltës, ajo është shprehur lirshëm dhe i ka thënë se ai është i vetmi person ku mund të shprehet lirisht. Për informacione më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë.